Sistemi drejtësisë në Kosovë ka nevojë për reformë dhe zgjidhja potenciale është fuqia ekonomike e gruas, kështu po thot i pari i Ministrisë së Drejtësisë Abelard Tahiri. Sipas tij, duke marrë parasysh impaktin që Kodi Civil ka, në qendër të tij duhet të vihet edhe ndarja trashëgimisë në raport me gruan me qëllim të rritjes ekonomike. Le të jetë Kodi Civil i Republikës së Kosovës, kod i cili reflekton qëndrimet bashkohore të shoqërisë kosovare, shoqërisë që mbështetet, promovon, fuqizon gruan, sidomos në rolin e saj në familje, por edhe në dobi të zhvillimit ekonomik të Republikës së Kosovës. Ai shtoi se për këtë ekzistojnë tri mënyra: ndryshimi i politikave ekonomike, legjislacione dhe qëndrimet në kulturë. Rëndësinë e një ligji moderne mbështetja dhe ish-ministri i drejtësisë Hajreddin Kuqi. Ai apeloi se përveç se në ligj, të punohet edhe në ndryshimin e mentalitetit kosovar. Ne kemi mbi 90% që heqin dorën se nuk trashëgojnë vajzat ose motrat tona. Ta problemi është pak se duhet punojmë edhe në mentalitet. Më mendoj që në terren këtë drejtim duhet jenë të kujdesshëm të heqja dorën. Kur e them, mos më qenë formalitet, çfarë ka qenë deri më tani, po më tentu me bën një ambient pak më të përshtatshëm. Aty u tha se zyra BE-s mbetet e përkushtuar që të mbështet Kosovës në modernizimin dhe harmonizimin e kornizës ligjore. Ne shpresojmë se kodi modern, kur të përfundoj, do të ndihmoj në sundimin e ligjit dhe po ashtu që të rikthehet besimi publikut në sistemin e gjyqësorit. Është po ashtu me rëndësi të theksojmë se ne shpresojmë që kodi do të ofrojë mundësi për fuqizimin e mëtejmë të drejtave të grave dhe pakicave. Përfaqësuesit e kodit civil bën të ditur se tani janë në fazën e dytë të hartimit të kodit civil.